Dhe falenderit juve të rive që nuk ju njoh, nuk ju kum pa asnjëherë dhe i shpërndoni dhe e keni kuptuar se Tim Shkupi ka ardhur prej Anglisë më ju fol për një Kur'an që është origjinal, është i vërtet. Me siguri, Alfred Saka ka me thonë e kanë çu shërbimet angleze, sikur që e kanë kriju sektin Vahabina, Arabin Saudike, shërbimet angleze, për ta fitu qytetarët e Saudis, pavarësinë dhe lirinë e tyre, fillim shekullit 20. Arabizmi është një produkt i shërbimeve sekrete britanike. MI6, shërbimi sekret britanik, i cili kërkonte ta shkatronte perandorinë myslimane, e kishte të vështirë të ndërhynte dhe të penetronte në konfliktin mes popujve dhe etnive të ndryshme dhe të fuste konflikt në linja etnike në vendet myslimane, sepse qimentoja që i lidhte popujt ishte Islami. Dhe tashi që të çaeshe perandoria otomane, duhet, ose kalifati që ishte atëre, duhet të goditeshe në Islam dhe të konsideroheshin këto 4 shkollat që ishin jo sipas mësimeve të profetit Muhammed. Shpërndoni se ne jemi në rrugën e duhur, në rrugën e vërtet, në rrugën e dritës e Ilahit dhe jo në rrugën e haremeve të Sultan Mahmudit të Bilal Kasam.